lidhë. Falënderit, kryetare. Me 27 shkurt, një të kryeministër, në mënyrë rëndësore, ndryshon qëndrimin e ti. Dhe thotë, delmat planin e ti. Do të fillojmë heqjen e taksës, do të fillojmë heqjen e taksës me 15 mars, lëndën e parë, e me 1 prill, komplet. Dhe pasaj thot, dikun deka qëshuri, fazë mas fazë me putë reciprocitetin. Kjo është një ndryshim radikal një qëndrimi politik të kryeministrit të vendit. Për më tepër, e besoj që do të vijmë aty, heqja taksës, si që ka propozu kryeministri me vendosin e reciprocitetit para prakisht, e pasaj ndryshimi qëndrimi ti në javën e kaluar, të rëgën jo konsistencen e ti. Për më tepër shohim një dallim mes partnerëve të koalicionit qeverisës. Dhe kjo më është bërë publike në para 3 dite në qëndrime të ndryshme të kryeministrit dhe zëvendës kryeministrit. Dhe ne, për me pas një tablo të qarë, në fakt, për këtë temë, ne duhet të kemi vazhdimisht këtu në parlamentin e Kosovës qëndrimin e Zotit Kurti si kryeministrit dhe Zotit Huti si zëvendës kryeministrit për pasë të qartë, në fakt, cilo qëndrimi i qeverisë sonë si tërësi. Shqeqeni, qënë pak pëndodhë? Kryeministër, kjo nuk është ofanzivë. Kjo nuk është, unë e di që ti ki qepë mu thirë në të terma ofanzive, ki dëshirë, por nuk është ofanzivë. Kjo në fakt është kaos në qëndrimin politikë. është merë kjo. është jo seriozitet. Në fakt ju po ju e keni dobësuar pozitat e ju e negociuese, e jeni edhe po këtej ju serioze në jesën e bisedime dhe si kryeministë e vendit tonë, me këto qëndrime të ditë për ditëshme. Unë nuk kam pas asnjë dilemë që ju nuk e keni qartësuar çka nuk kupton reciprociteti. Kam ditë këtë punë. Keni pasën 3 muaj ku me shtjellu partnerët e koalicionit që fanë pakton reciprociteti dhe mu pajtu dhe kjo po del, qëndrimit e juve të ndryshme del që ju kur s'keni fur për atim, përveç që keni përmenë si akt. Ju keni hubë një mundësit madhe të negocimit. Ju, s'pari, zote kryeministër, keni problemin e prioritetet e juja. Për ju prioritet është ekonomia, çështje sociale, krimi, korrupsioni, në mënyrë që këto paratimisht, dikujt tretë kote këto në Serbia. Në fakt që 20 ditë ti tim kryesor e ke Serbinë. Ty do kanë bërë dy marrëveshje për me ajo e korudhave, kjo tjetra e aviacionit. Mas lehtë jo kryeministri më thonë kanë kohën e palit. Jini kryeministri i vendit, shiqani. Unë sot do nuk merrova sot nga fjalimi. Jini kryeministri i vendit do të më marr përgjegjësinë e drejtimin e shtetit. Nuk guxon një kryeministri i vendit më mshep nga qëndrimet e më mshef mas drejtorave të një drejtorie. Me thonë nuk di kur gjëmë vila aty në gjëna. Ju e një të tregut fuqeshëm, shkakimet bërë dhe vëgjithat, si se kishka ku drejtorat? A si që këtë më thonë një drejtor me shku pali e në kryeministri, pa autorizim në ministri për kratë me shku me në shku një marveshje, në ndërkomtare, dhe ju më jaftoni me thonë, ja, zdi gjo që kanë bo ata, si se kishka ku drejtorat? Në që fëse nuk pajto është me të qëndrin. A fyrje që i bënd institucionit e qeverisë. Ministri nuk ka të drejt me në bënd një negocim tirë pa marrë lejën e qeverisë, qeveria pasajt e presidenti si që të liqë. Qa po du me thanë, keni hub mundësirë në negocimit. Ju mësë, shqeqeni, kuptoni një gjonë, dialogën e ki temën qëndërore, mësë ikë përgjësisë, temën qëndërore këtë qeveria ka dialogën. Nisu mërë me temën kryesore. O le këto aktrime se nuk të ndihmojnë. Dua që qeveria ime të jetë serioze. Nisu merr me temën qendrore që këtë bota rreth neve atë marr me dialogun dhe temën qendrore, na thonë jo prioriteti juni par. Se të kishu letër presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës. E poshtë, nëse është e vërtetë mbetja çka bosh. Se di, është e vërtetë. Atë po të mirën këtë me dialogun ti, atë çka vjen këtu thu. Këtu të ka vënë policia opozit. Hashimi nuk bën më dhe që dialogun un jam i autorizuar, po çu? Çfarë po bëhet? Çu burr me rreth detyrën? Çu me rreth detyrën? Kundër replikë, kryeministri. Mësimi që nuk mësohet, duhet përsëritet. Prandaj, më lejoni të arilet zëj, qëfar kam thënë.
Pra, pasit hiqet tarifa për lëndën e parë me 15 mars 2020, ajo çfar kam deklaruar në konferencë që ndrimtimin, është se, pika 2, ftojmë Serbinë që si përgjigje ndaj këtij vendimi të palës kosovare të zotohet se do ta ndërpres fushatën për çnjojen e pavarësisë së Kosovës dhe po ashtu të nisë me eliminimin e barrierave tregtare jo tarifore ndaj Kosovës. Më qartë s'ka ku shkon. Pra, ne marrim këtë vendim edhe presim që Serbia të na përgjigjet. E tash, a përgjigjet Serbia, le të mos e parashikojmë asgjë asun. Negociata nuk ka, dialog nuk ka. Po ka veprime. Kjo është veprim që kam propozuar unë. Dhe duhet ta presim çka po bën Serbia. Kjo është ofanziv. Kjo është ofanziv. Deri tash është pritur çka po bën Serbia. E Serbia ka thonë nuk vin dialog pa heqë tarifën. Tash ne me një plan konkret dalim në ofanziv. Prandaj edhe është një farsikleti atje. Shumë komod ka qenë Serbia deri tash. Besoni që tash është më në siklet se përpara.